Rufeja shkrum bom banesa në Malsinë e Madhe humbjetën një person. Një banes është përfshirë nga flakët në fshatin Dedaj të Shkrelit në Malsinë e Madhe. Sipas të dhënave, zjarri ka ardhur si pasojë një rufeje. Flakët janë përhapur me shpejtësi në banes dhe për pasojë ka humbur jetën shtetasi Arben Ivana, i cili si pasojë plagëve të marra nga zjarri ka ndruar jetë në spital. Viktima po qëndronte në banesën e komshiut të tij. Grupi hetimor i policisë është nisur drejt vendit të ngjarjes, ndërkohë që kanë mbërritur edhe forca zjarfikse për shuarjen e flakëve të zjarrit.